Shqipëria mori një fitore në ndeshjen e fundit të këtij viti në miqësore ndaj Armenisë. Ylber Ramadani komentoi se çfarë ka ndodhur dhe sipas tij shkakun e mungesës së rezultateve deri më tani. O, normalisht, në çdo ndeshje na hy për fitore, po na ka mungu fati edhe me Islandën minutën e fundit morëm gol, kështu që na ka mungu fati. Më tej edhe një shpjegim për rolin në fushë se ku ndihet më mirë dhe kombinimin me Aslanin në fushën e lojës, si dhe detyrat që u kishë ngarkuar trajneri secilit për tyre. Po, po, ndjehem më mirë, sepse edhe te ekipi im luzi i fundit gjithmonë, po më la i fundit sepse dëshironte që Aslani të krijonte më shumë kualitet para dhe mu të ndërtoja lojën edhe të shkatroja aksionet e kundërshtarit. Mes fushori i kombëtares tregon edhe për paraqitjet në Nations League dhe shkaqet e rezultateve as pak pozitive të skuadrës ton kombëtare. Po besoj disa ndeshje i kemi bërë shumë mira, po disa ndeshje jemi dëshkuar nga gabimet tona, kështu që vazhdojmë para. Partizani ishte një nga skuadrat me numër të lartë lojtarësh në këtë grumbullim, ku edhe Skuka ishte shënues në ndeshjen ndaj Armenisë. Ishte lojtari të kuqjve në kampionatin shqiptar, flet për ndjesinë që u ribashkua me disa nga futbollistët e Partizanit. Shumë kënaqësi për mua, sepse u ndjeja mirë kur shënonin gola ata dhe kur loznin mirë, me të vërtetë. Në këtë grumbullim pjesë ishte edhe Eneo Bitri, mbrojtësi i Partizanit, flet mbi eksperiencën në kombëtare, si dhe fitore ndaj Armenisë. Mendoj se ishte një ndeshje mjaft, na shashëbiu mjaft mirë për të parë edhe situatën e djemve që kanë kanë të rinj. Mendoj që ishte mënyra më e mirë për të mbyllur, si nga ana jonë dhe nga ana e çunave të tjera që kanë vuritur për ta marrë këtë fituar, të këtë fitore të sotme. Më tej edhe një përshtypje për shokët e tij të skuadrës së Partizanit që luajtën më shumë se sa ai në miqësore ndaj Armenisë dhe ishin protagonist, si Hadroj, ashtu edhe Skuka. Normalisht Skuka që një ndërtar më të mirë sot e Cara, po ashtu dhe Hadroj normalisht dhe më të mirë e vetë, që gjithë do në kemë për maksimumin.